Tash 25 vjet, bashkë me pranverën në Lybenit shtëpejes, rikthehen dhimbjet, emocionet e lotët. Masakra e Lybenicit me vete sjell kujtime të trishta për familjarët e 79 civilve, të cilët u vran dhe u masakruan nga forcat policore paramilitare serbe. Ata thonë se ende i ruajnë kujtimet e momenteve të fundit të dashurve të tyre. Një vet huskaj, familjes teme, e ti ka që ti kanë mit. I kanë mit afër shtëpisë teme, e një kanë djerë në përshpia. I kanë marë, i kanë borë, e robë të jo kanë hje këja tytë, dothë i kanë qitë në Shqipëni, shkjet, ushtria, këte i kanë lonë burët, i kanë marë, i kanë lonë që aty. E të tjerve, fjalet u mbesi në fytë kur kujtojnë të merët të përjetuara 25 vjetë më parë. Në këtë dhe? Sa vjetë ka? Ka pas 13 vjetë, edhe kunjatin 35 vjetë. Kemi më ma shumë rena, i që të bygjëm. Në në emocionet e shumë të familjaret kanë treguar se si serbet i ndanë burrat nga gratë. Qikën e 4 e ka pasë në gryk, një kanë hekpe në grykit, edhe konë shumë fështirë të ndukajt. Dhe ka këqyrë ik një jo, ka thonë unë shkoj për Shqipëri edhe unë apet këtë vend do të ambroj. E ju vish njës, në vish përdu mi ju pa juve më mshliru. E ta shë kemë mëri varos për gjdo, për gjdoj aty, për gjdo muj, 2-3 muj, për sielin ka ingrusht e estra. Zora, s'po di që shme ta përshku, edhe trupi e të mudrilë, se shumë, këtë fshat i vogël, shumë ka dhonë. Në këtë masakër, serbet kishin vrarë edhe fëmi të mitur. Nga kjo masakër vazhdojnë të jenë të zhdukur edhe 11 personat të tjerë. Këtë masakër e përkujtuan edhe kreret shtetror. Presidentja vendit, Vjosa Osmani, ka thënë se regjimi gjenocidali serbis si kurse në shumë anë të Kosovës, e ka dëshmuar barbarinë në ti duke vrar 79 civil të fshatit Lybenic. Derisa ka theksuar se është obligimi tyre institucional që të mos reshtin se kërkuar i drejtësi. Ndërkaq, edhe Kryeministri i Kosovës Albin Kurti bëri homazhet pranë lapidarit të 79 banorëve të vrarë të këtij fshati. Kreu i qeverisë kërkoi nga sistemi i drejtësisë një adresim me urgjencë të rasteve të kryera gjatë luftës, për çka, siç tha ai, dëshmitarët janë gjithnjë më të moshuar.